Forumi për dialog në Ohër me drejtim presmën, si që ishte titulli i tij, që prej ditës djeshme ka sjellë mesazhe të rëndësishme dhe të ashpra në tonë, si që pamë ato të shteteve të bashkuara të Amerikës gjatë ditës së sotme dhe të krerëve të qeverive të Ballkanit perëndimor, përfshirë këtu edhe kryeministrin Edi Rama, i cili mbajti fjalën e tij në këtë forum. Atje ka qenë kolegu ynë Xhevair Çardaku, që prej ditës së djeshme dhe ai forum po shkon drejt fundit, do të kemi mesazhet dhe pamjet e fundit që prej atje për të kuptuar se si u përmbyll në fakt ky zhvillim i rëndësishëm. Xhevair, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë sot dëgjuam qëndrime dhe mesazhe apo apele shumë të ashpra apo jo nga zyrtarë dhe përfaqësues të lartë të shtetit amerikan, përfshirë dhe ministrin gjerman një ditë më herët. Megjithatë, produkti i vetëm konkret që duket se doli që aty ishte mekanizmi B6 për cilin ne diskutuam edhe në komunikimet e djeshme bashkë. Në fakt, ke arritur të mësosh diçka më shumë si do të funksionoj ky mekanizm që do të krijojë një farë rutine të takimeve të ministrave të jashtëm të Ballkanit Perëndimor? Alin, të përshëndes nga Ohri, është vërtet, liderët e Ballkanit Perëndimor, po ashtu edhe ministrat e jashtëm janë dakordsuar që mes tyre të grumbullohen her pas here me anë të iniciativës B6, apo thënë ndryshe Ballkani 6, pra që përfshin 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Ne patëm faktikisht një komunikim organizatorin e këtij eventi, e forumit të presës për dialog, ministrin e jashtëm të Maqedonisë së Veriut Bujar Osmani, i cili na dha detaje të shumta lidhur me këtë iniciativë, ku janë dakorduar, siç e thash, ministrat e jashtëm të Ballkanit Perëndimor. Është një iniciativë ku do të diskutohet gjerësisht për çështjet e hapura, për kontestet që kanë vendet e Ballkanit Perëndimor për të tentuar zgjidhjen e tyre. Një detaj i rëndësishëm që dha zoti Osmani për mikrofonin A2 ishte që rezultati i parë konkret i kësaj iniciative ishte pikërisht roaming free apo lëvizja e lirë, komunikimi i lirë pas një tarifë shtesë mes vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ai tha që hapi i radhës në kuadër të iniciativës B6 do të jetë që roaming free, pra kjo dakordësi të zgjerohet dhe më tej edhe në vendet e Bashkimit Evropian dhe mos të mbetet si një iniciativë rajonale, pra do të jenë edhe temat të tjera që tha do t'i diskutojmë në kuadër të kësaj iniciative për të çuar më tej rajonin e Ballkanit Perëndimor, për të çuar më tej më afër integrimit në Bashkimin Evropian dhe siç e thash, synimi apo fokusi kryesor i kësaj iniciative do të jetë për afrimi i qëndrimeve të kundërta mes vendeve të Ballkanit Perëndimor. Forumi ndërkohë vjen drejt fundit dhe në përfundim të tij pati një deklaratë apo një qëndrim të përbashkët nga liderët e Ballkanit që ishin pranishëm aty. Ka pak që ka përfunduar forumi i presës për dialog, pati deklaratë të ndryshme duhet themi, por përveç organizatorit, kryeministrit Zoran Zaev dhe zëvendës ndihmësit sekretarit amerikan të shtetit Filip Riker, nuk pati ndonjë dyshe tjetër që mbajti një konferencë për shtyp. Kemi pasur edhe kemi raportuar gjatë gjithë ditës konferenca të vetme, pra kanë qenë ministrat e jashtëm, kryeministra, por edhe zyrtarë të tjerë që kanë mbajtur konferenca vetëm, pra nuk kemi pasur një panel me tre ose më shumë lider, kryeministra, president e tjerë që të mbanin apo të thonin qëndrimet e tyre, ndërsa ato që dolën mund të theksojmë që zoti Kurti, kryeministri i Kosovës, foli më shumë për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, ku tha që është i hapur për gjetjen e një zgjidhje, natyrisht që presim zhvillime lidhur me këtë temë, presim zhvillime këtë muaj pasi pritet të caktohet dhe data konkrete për mbajtjen e takimit të radhës të nivelit të lartë mes kryeministrit Kurti, po ashtu edhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Nga ana tjetër patëm edhe kryeministren serbe Ana Brnabić, e cila e ndikuar ndoshta edhe nga formati apo edhe nga synimet që ka pasur forumi i presës për dialog, zbuti pak tonët Karshi Kosovës, ku u shpreh hapur se të gjitha kontestet apo mosmarrveshjet mes vendeve mund të zgjidhen, janë të zgjidhshme, pra, por theksoj që palët fillimisht duhet të ulen në një tryezë dhe të diskutojnë këto ndasi që kanë dhe të kërkohet ajo zgjidhje që i kënaqë të dyja palët.
Gjeveir Çardaku, unë falenderoj për këtë komunikim të drejt për drejt nga Hora.